Ditën e shtunë në datën 3 tetor në orën 15 do të kryhet shembja e plot me tritol e pallatit të njohur si i Kastratit, i cili ndodhet në lagjën numër 17 në rrugën Dali Peza, bën me dije Bashkia Durrës. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit Tiranë dhe Forca Gjenierë të Ushtrisë kanë planifikuar prishjen e kontrolluar me shpërthim të kësaj ndërtese. Për arsye sigurie, të gjithë banorët e banesave dhe subjekteve që ndodhen pranë këtij pallati, ditën e shtunë në datën 3 tetor, nga ora 11 deri në orën 17, duhet të lënë hapur dritaret dhe dyert e banesave dhe të subjekteve të tyre për të shmangur vajlën goditse. Duhet të ulin në dyshemet e televizorit dhe kompjuterit dhe të largohen nga banesat apo subjektet e tyre. Në datë 27 shtator, IKOMTR realizoi për herë të parë një procedurë për shembjen e murave të bronshme të kësaj godine 13 katëshe në Durrës, ku përdorën 88 kg lëng klase në 1200 furnela, duke kryer shpërthime në të gjitha katet e godinës.